Ndërkohë do të kalojmë një zhvillim të momenteve të fundit ku një mega operacion po zhvillohet në qytetin e Elbasanit dhe nga informacionet e deri tanishme që mbërrin në redaksin e Euronews rezulton se janë lëshuar disa urdhër arresti, ndërkohë që janë ekzekutuar vetëm dy prej tyre deri në këtë moment. Eni Ferhati do të na jap detajet e tjera sa i përket të këtij mega operacioni. Eni, linja për ty. Shëndetje Alba, në fakt ka qenë një operacion blitz ky i lëshuar nga prokuroria e posaçme SPAK me urdhër të SPAK i cili ka nisur në orët e para të mëngjesit ku fillimisht forca policie të mbërritura nga kryeqytetin e Elbasan kanë ushtruar kontrollën në disa mjedise dhe biznese ku dyshohet se fshihen persona të lidhur me krimin organizuar dhe grupet të strukturuara kriminale të cilët janë në kërkim nga prokuroria e posaçme për disa kohësh duke u referuar këtu një numri personash në fakt të shpallur në kërkim që në vitin 2022 sa i takon edhe operacionit të koduar plumbi i art ku shumica prej eksponentëve të krimit të rëfyer nga Nureddin Dumani nuk u arritën të gjeshin, në fakt nuk është hera e parë që kontrollohen apo sa ka operacione blitz pikërisht për kapjen e këtyre personave, por këtë herë ato kanë qenë të legjitimuar me një vendim të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të shkallës së parë me kërkesë të prokurorisë së posaçme, ndërkohë që gjithashtu janë lëshuar dhe disa masa sigurie, ndërto kemi arritur të mësojmë që bëhet fjalë edhe për dy ish funksionar të drejtësisë në qytetin e Elbasanit, sa i takon gjyqtares Pajtime Fetau, e cila aktualisht ndodhet me masën e sigurisë arrest në shtëpi si e dyshuar për vepra penale të korrupsionit, pasi emri i saj u ekspozua nga goditja e grupit kriminal Qopja, ku si pas komunikimeve të zbardhura në Sky ECC dhe nga verifikimet e kryera nga prokuroria e posaçme, kjo gjyqtare në kohën që ushtronte detyrën pranë gjykatës së Elbasanit kishte përfituar dhe kishte pranuar rrushfet ose të mira materiale nga antarë të grupit kriminal Qopja në këmbim të dhënjes së informacionit dhe favorizimit të tyre. Ndërkohë, gjithashtu, krahas gjyqtarës tashmë ka një mas të dytë sigurie, gjithashtu na rezulton që bëhet fjalë edhe për ish gjyqtarin tjetër të gjykatës së Elbasanit, Zihni Shahu, i cili gjithashtu është ndaluar nga ana e forcave të policisë, ende nuk dihen akuzat që rëndojnë mbi dy ish funksionarët e drejtësisë, por mbetet për të parë se sa urdhra të tjerë do të ekzekutohen nga policia dhe në çfarë në kuadër të kujt hetimi apo procedimi penal po zhvillohet ky mega operacion në qytetin e Elbasanit, pasi më herët gjatë ditës sot me fakt kemi patur edhe raportime për një tjetër operacion të prokurorisë posaçme që këtë herë ka të bëjë me dy kolegë gazetarë, për cilët në fakt kemi kërkuar informacion zyrtar dhe pritet një reagim nga ana e prokurorisë posaçme, sa i takon kolegëve Elton Qyno dhe Artan Hoxha, për cilët gjithashtu prokuroria posaçme ka kryer disa veprime procedurale hetimore, të cilat do donin të ndanin vetëm zyrtarisht nga ana e prokurorisë posaçme. Eni, të falenderoj për gjitha detajet se përket këtyre zhvillimeve më të fundit.